Kryetari opozitës greke Syriza, Stefanos Kasselakis, zbriti në bashkinë minoritare të dropullit në qarkun e Gjirokastrës. Ashtu si qeveria greke që nuk e ka pritur mirë takimin e Ramos me bashkëdhetarët shqiptar të dielën në Athinë, edhe politikani grek zgjodhi ta linte jashtë vëmendjes atë. Gjatë vizitës në zonën e dropullit, Kasselakis, i shoqëruar edhe nga kryetari i bashkisë së dropullit Dimitraj Toli, vizituan shkollën dhe varrezat e ushtarëve grek. Në fund të takimeve, Kasselakis shprehu mbështetjen për minoritetin grek, i cili sipas tij në Shqipëri nuk është i mbështetur. Jemi këtu në Dropull, pra minoritetit etnik grek, për të shprehur mbështetjen tonë pa kushte. Për ne është një çështje thellësisht kombëtare, dhe unë jam djali i minoritetit, dhe di mirë çdo të thotë jesh grek jashtë Greqisë. Për më tepër që këtu flasim për një komunitet minoritar që ka nevoja të shumta për mbështetje nga politika. Diskutuam shumë çështje, dhe për atë të mbështetjes financiare për minoritetin që të mos jetë në nivel familjeje, por si e drejtë për çdo qytetar. Çështjet janë të shumta, por në asnjë rrethan nuk duhet të politizohen apo të përvetësohen nga partitë të caktuara. Këto janë çështje me karakter kombëtar, dhe ne si përfaqësues të politikës së Greqisë do të qëndrojmë të vendosur në mbështetje të helenizmit kudo që gjendet, e sidomos kur gjendet në kufit e vendit ton, atje ku kanë luftuar e kanë derdhur gjak grekët. Desha të shtoj për bashkëqytetarët grek këtu në bashkitë minoritare dhe në Himar, se nuk do ju harrojmë. Ota rrohmasta në taktika diashtimata in epokhreosi mas os politia. Kasselakis zhvilloi edhe një takim me dyert të mbyllura me përfaqësues të biznesit në zonën e Dropullit.